Miq të programit Familja 7, ja ku jemi rikthyer kështu në këtë pjesë të dytë të programit, dhe ashtu siç thamë me të ftuar të tjerë, këtë herë do të jemi me Paul Alkazraji. Paul, mirë se erdhe. Faleminderit. Të përshëndeta në Shqip, po emri duket që nuk është shqiptar, po ti ke disa vite që jeton këtu në Shqipëri, po. Si duket Shqipëria, jetesa këtu? Meqense edhe je i martuar me një shqiptare, besoj ke mësuar pa nga këto traditat tona. Patjetër jam i kënaqur që të banoj këtu. Dhe kam mësuar shumë gjëra në anë kulturore nga juve, mund të them kjo. Okej, shumë mirë. Ndërkohë ne do të zhvillojmë intervistën, po për shkak se duam që të marrim thelbin e intervistës, do ta bëjmë pjesën e vazhdimit të saj në anglisht, për të qenë edhe ti më i lishëm në të shprehur. Jemi këtu për të folur pak për librin The Migrant. So your book The Migrant is the reason you're... Pra, libri yt më i ri The Migrant është arsyeja pse ti je sot këtu për të na folur për të. Atëherë si do e përshkruaje librin, apo si do e përmbledhnit me disa fjalë atë për të cilën bëm fjalë libri? Of the book. What's the book about? It's it's about a young Albanian man from a village who Libri flet për një djalë të ri shqiptar, i cili vendosi të shkojë në Greqi nga mali, në përpjekje për një jetë më të mirë. Dhe libri tregon se çfarë ndodh me të pas këtij udhëtimi. Por gjithashtu libri flet edhe për përpjekjet e 3 burrave të tjerë të cilët përpiqen ta kërkojnë këtë djalosh tashmë të humbur. Një nga këta personazhe është pastori i tij i quajtur Jude Kilburn. Personi tjetër është kushëriri i tij i cili quhet Luan Gurbardi, i cili është antar i Shishit, shërbimit të inteligjencës shqiptare. The Albanian State Intelligence Service. And also there is another character called Mehmed Krasniqi, who is Dhe personazhi tjetër është Mehmet Krasniqi, i cili është një kriminal, jeta e të cilit ndryshon pasi merr vendimin që do ndjek Zotin. Në libër flitet për kërkimet e tyre për të gjetur këtë djalë në Athinë dhe përpjekjet e tyre për ta kthyer në shtëpi. The struggles they have to get him back home to Albania. That's pretty much what's happening in the book. Yeah. So The Migrant is the Kjo është pak a shumë ajo që përshkruhet në libër. Pra, The Migrant titullohet libri që do të thotë se tema kryesore në këtë libër flet për emigracionin. A ka ndikuar ngjarjet e fundit në Europë, pra dyndja e emigrantëve nga Siria apo Shqipëria që kanë emigruar drejt Gjermanisë apo Francës, apo edhe Greqisë, ashtu siç ndodh edhe në ngjarjet e librit? Greece also, as happened in your book. So does these events, or since you have been here for... Por edhe fakti që ti ke jetuar prej disa vitesh tashmë në Shqipëri dhe e ke parë përpjekjen e vazhdueshme të shqiptarëve për të shkuar në vende të tjera për një jetë më të mirë. A ka ndikuar këto ngjarje në frymëzimin tënd për të shkruar këtë libër? To write the main topic of the book. Yeah. Definitely. I think like most people I watched the events developing in... Po, pa diskutim ka ndikuar. Mendoj që kanë ndikuar gjërat që kanë ndodhur përgjatë viteve 2015-2016. Ajo që njihet si kriza e emigrantëve. Kur shihje pamje televizive apo fotografitë e njerëzve që vinin nga lindja e mesme përmes detit të gjë në ishut Lesvos dhe Samos. The Aegean Sea from the islands Lesvos and Samos, the migrants that were arriving on the shores of Turkey and trying to get into Europe and seeing them arrive on the beaches of Greece. Gjithashtu ka ndikuar situata me emigrantët e gjendur në kufijtë e Turqisë dhe që përpiqeshin të hynin në Europë, duke i parë ata tek mrinin në brigjet greke, të raskapitur, të traumatizuar, ata që dolën të mbijetonin. Ka ndikuar gjithashtu teksa shihja trenin e njerëzve në një farë mënyre, pra linjën e gjatë e emigrantëve që ecnin me këmbë nga Athina për në veritë e Europës, duke përshkruar atë që njihet si rruga ballkanike. Më silte në mendje emigrimin e shqiptarëve që përshkonin të njëjtën rrugë, por në drejtimin e kundërt, për të shkuar drejt Athinës, kryesisht pas periudhës së rënies së komunizmit. Yeah, and then I saw the reactions across Europe, the building of fences, the rise of far-right groups. Pastaj duke parë reagimin përreth Europës, ku shtete të ndryshme filluan të ndërtonin garde apo edhe grupe që kundërshtonin pranimin e emigrantëve në vendet e tyre. Pra padyshim të gjitha këto kanë patur ndikim tek unë, por gjithashtu
Duke qenë se kam jetuar këtu prej 15 vitesh tashmë, kam përjetuar edhe periudhën e emigrimit të shqiptarëve, që ka filluar ashtu si thash që pas rënies së komunizmit. Who've left, to Germany, to Italy, and perhaps principally to Greece. And how Shqiptarët që largoheshin drejt Gjermanisë, Italisë dhe kryesisht drejt Greqisë, ku duhet të theksoj që kanë qenë më tepër se sa 500.000 shqiptarë emigrantë në Greqi, përpara kulmit të krizës greke. Një pjesë e tyre u detyrua të kthehen për shkak të humbjes së vendeve të punës apo edhe krizës ekonomike. Të gjitha këto së bashku, e në veçanti kriza e emigracionit në detin Mesde, më dha një shtysë të veçantë që të shkruaja nga Shqipëria për shqiptarët. Një histori mbi emigracion, dhe pak a shumë ky është edhe fokusi kryesor i librit dhe migrant. Pra kështu është shkruar libri. From Albania, with Albanians, which is really more the focus of the story of the migrant. So that's how it came to be. Yeah, and also you with a couple of believers from your church. Dua të përmend gjithashtu që ju keni shërbyer së bashku me kishën dhe një grup besimtarësh, duke ndihmuar në një kamp refugjatësh në Greqi në kufi me Shqipërinë. In Greece, bordering Albania, so I think that Mbase kjo dëshira për t'i ndihmuar këta emigrant të ka shtyrë akoma më shumë për të shkruar këtë libër. Megjithatë, do doja të dëgjoja pak më tepër mbi këtë eksperiencë. Pra, të punuarit me refugjatët që tentonin të hynin në Europë në kërkim të një jete më të mirë. A mund të ndani pak më shumë mbi këtë gjë? Can you share a little bit more of what's happening there? Yeah, personally speaking, when I saw some of the events happening on the television. Po, patjetër. Në fakt duke folur për veten time, kur kam parë përmes televizorit disa nga ato ngjarje që po ndodhin, isha duke u lutur dhe po përpiqesha të bëja diçka për ta. Gjithashtu duke jetuar kaq pranë në kufi me Greqinë, e cila po priste numrin më të madh të këtyre emigrantëve. This was developing, so with the little church that I was a part of, we took a collection, we gathered the money, we loaded up my old Mercedes-Benz 240D with Bashkë me kishën ku jam duke shërbyer, vendosëm të bënim diçka. Filluam të mblidhnim të ardhurat, të bënim thirrje për mbështetje. Pastaj morëm makinën time, një Mercedes i vjetër 240, e mbushëm me shishe me ujë, me ushqim të paketuar, enë plastike dhe u nisëm drejt Greqisë. Kjo ndodhi fillimisht në 2015-ën, kur ne shkuam si fillim për të parë situatën. Ishte një eksperiencë interesante, sepse kur shkuam atje, gjetëm edhe disa shqiptarë që jetonin atje dhe ishin duke ndihmuar, të cilët u shprehen entuziastë duke na përgëzuar. Oh, sa mirë, pas keni ardhur për të ndihmuar. Sa mirë që keni dhe kisha shqiptare që po ndihmojnë. I think the Lord was touching many people around Albania, around about the same time. And certainly I know that Dua të them që Zoti ka prekur shumë njerëz nga Shqipëria, të cilët ishin të gatshëm të ndihmonin, edhe pse ne po bënim në dukje gjëra fare të vogla, si ushqimi apo ndihma e shpejtë. A lot more impact than we could have just giving simple gifts or aid items. Yeah. Megjithatë, ata kanë dhuruar nga koha e tyre. Kjo është diçka e çmuar dhe inkurajuese për të tjerët mbase që të bëjnë diçka edhe ata. To the others, I think, Yeah. Yeah. Well, I think that teams got organized and they did great things down. Po, e drejtë. Gjithashtu besoj që ti e di se si ne organizoheshim në grupe të vogla. Dhe skuadrat kanë bërë një punë të mrekullueshme në kampet e refugjatëve në afërsitë të Selanikut. Skuadrat tona përpiqeshin gjithashtu të argëtonin fëmijët me lojra të ndryshme, duke pikturuar fytyra, kështjella me ajër e tjera, por gjithashtu duke paketuar porcione ushqimore dhe duke i shpërndar ato tek refugjatët, duke ndarë çdo ditë rreth 600 racione për ata që ishin në kamp. Dhe kjo ishte, le të themi, pjesa kryesore e shërbesës tonë atje, për atë kohë. So, A ishte pikërisht kjo periudha e shërbesës në kamp kur ti fillove të shkruaje librin? Apo libri kishte qenë në mendjen tënde përpara se të ndodhin këto që treguam pak më parë? I'd had in mind to write something. Kisha në mendje të shkruaja diçka. Megjithatë duhet ta pranoj që ka pasur edhe kjo periudhë goxha influencë në mënyrë se si u zhvillua historia e librit. Yeah, on the way the story developed. This is not your first book. Ky nuk është libri i ty parë, apo jo?
Yeah? No. Jo, kam shkruar edhe disa të tjera. Kam shkruar 3 libra që kur kam ardhur në Shqipëri. Një nga këta libra është një libër biografik dhe kam titulluar Krishti dhe Kalashnikov, i cili flet për një çift misionarësh që shërbejnë në juglindje të Shqipërisë. Më pas kam shkruar një tjetër libër, por këtë herë një histori të trilluar, të cilën e kam shkruar së fundmi, të titulluar The Silencer. Historitë të cilit gjithashtu zhvillohen në Shqipëri. So, What are the main topics? Çfarë mund të themi për idetë kryesore që shfaqen në këtë libër? Sigurisht veç temës kryesore që është tema e emigracionit, këtij fenomeni të shqiptarëve që shkojnë në kufi me Greqinë në përpjekje për një jetë më të mirë. Cilat janë disa nga linjat e tjera të këtij libri? Going through the book. I think one of them is really a parallel with Një nga këto linja kryesore është edhe shëmbëltyra e bariut të mirë, sepse një nga personazhet kryesore të librit, Gjuda, pastori, gjendet përballë një dileme ku duhet të marrë një vendim nëse do t'i duhet të niset për të kërkuar Albanin e humbur, për të cilin askush nuk di asgjë se ku ndodhet. Njerëzit e afër mendojnë se ai mund të jetë në Athinë. How he feels about that. Should he leave the 99 in open country to go and find the one? And that's what he does. Also there's Dhe libri na flet për një mënyrë se si ndihet pastori në këtë situatë. A duhet të lërë ata 99 që janë në vendin e tyre dhe të shkojnë në kërkim të humburit? Dhe pastori kështu vepron, niset për ta kërkuar. Gjithashtu në libër na përshkruhet historia e Albanit, që në një farë mënyrë është pak a shumë historia e djalit plankprishës. Albani merr çdo gjë që kishte. Shkon deri në Athinë. Atje përzihet me një grup njerëzish të këqij dhe pas pak kohe më në fund vjen në vete dhe fillon të pyes veten. Çfarë dua unë këtu? Mbas e shkua për mua që të rikthehem. person find a place of peace in the world? Where is a place where they can build a life that's livable and in the chaos? Dhe në libër gjithashtu përshkruhet ideja e vendit se ku ky personazh mund të gjejë paqe. Ku mund të gjejë një vend të sigurt për të jetuar në një kohë kaosi, në këtë botë të trazuar, ku ka luftra, ka varfëri. Është shumë e vështirë të gjesh paqe në kohë të tilla. Në një moment, personazhet diskutojnë për këtë gjë dhe flasin për një vend ku nuk do të ketë vdekje, nuk do të ketë të qara dhe ankime, nuk do të ketë dhimbje sepse gjërat e vjetra do të kenë shkuar, dhe besoj e dini referencën në Bibël të këtyre fjalëve tek zbulesa. Pra me pak fjalë, një vend ku njeriu mund të ulet i qetë duke shijuar fitoren e tij. Dhe të gjitha pyetjet se ku mund ta gjejmë këtë paqe na çojnë drejt këtij vendi. And where do we find that? And it points towards that. So the main character, you named him Alban. Yeah. Ti ke vendosur ta quash personazhin kryesor Alban. A është Albani një person real apo një emër i trilluar, një personazh i trilluar? Dhe nëse është i tillë, ku je bazuar për të formuar karakterin e këtij personazhi? To form this character like Alban. Yeah. Well, he is a work of fiction. But Albani ishte krijimi i imagjinatës, por ai përfaqëson një numër të rinj kryesisht që jetojnë në fshat. Gjithashtu mendoj se personazhi i Albanit mbart mbi vete një sër cilësisht të burrave shqiptar. Ai është një djalë i guximshëm. Dhe është pikërisht kjo kurajo e tij e guximshme që e bën atë të ndërmarrë këtë rrugë të vështirë mes maleve, pa u friksuar nga rrethanat, pa marrë parasysh terrenin, klimën, rrezikun e gjurmimit nga policia dhe pastaj të rrahurit e tyre në rast se kapej. To walk through the mountains, to dodge the dangers. You've got the terrain, you've got the climate, you've got bears, you've got to avoid the beatings from the Greek police if you're caught. And he has those qualities. Pra ky personazh ka këto cilësi, por ka dhe shpresë gjithashtu. Ai shpreson që të gjejë diçka më të mirë se sa gjërat që e rrethojnë. Gjithashtu ka edhe pak naivitet brenda këtij personazhi. Ai ka të veshura një palë këpucë të reja Nike, të cilat i pastron vazhdimisht përgjatë rrugës sepse mendon që kështu do i bëjë përshtypje punëdhënësit grek. Training shoes which he keeps clean because he thinks he's going to make a good impression on a Greek employer with them. So I put that in. E kam zgjedhur këtë detaj sepse e kam parë shpesh këtë gjë tek njerëzit dhe kryesisht tek të rinjt këtu në Shqipëri. Një fije e holl naiviteti për të kuptuar më qartë se çfarë ndodh përtej kufive të Shqipërisë. Like outside the borders of Albania. So, yeah. If you have to choose among the scenes, Nëse do të duhet të zgjidhje një skenë nga libri si skenën tënde të preferuar, cilën do të veçoje dhe pse pikërisht zgjedh atë skenë? that you will choose among the book.
Well, I do quite like the action scenes, which are set in Athens. There's Të them të drejtën, janë disa skena aksioni që më pëlqejnë, të cilat të zhvillohen në Athinë. Në këtë skenë personazhet tona përfshihen në konflikt tek Akropoli me disa nacionalistë. Një skenë që na tregon përplasjen e anarkistëve me policinë në zonën e njohur si Eksarkia, e cila është një lagje në qendër të Athinës. Këto janë disa nga ato që më pëlqejnë, por duhet të them që ajo që është e preferuara ime është skena e kthimit në shtëpi. Kjo skenë fillon me takimin e Albanit nga personazhet e tjerë të cilët e gjetën atë pas shumë përpjekjesh. It's the homecoming scene. It's where the characters manage to find Alban and they bring him back through the mountains. E vazhdon më pas me kthimin e Albanit në vendlindje përmes maleve sërish. I gjithë ky rrugëtim ka një kosto për këta personazhe, por më në fund t'ia dalin ta sjellin Albanin në shtëpi. Dhe pastaj kemi një skenë kur Albani gjendet në fshatin e tij. Dhe atje ka një festë të madhe për rikthimin e tij. Një festë me ushqime tradicionale të zonës, verë të kuqe, dhe të gjitha këto shoqëruar me kërkime tradicionale shqiptare. Ka një gëzim të madh në komunitetin për rikthimin e tij, dhe është një paralelizëm me festën e madhe sipas imagjinatës sime, të asaj që do të ndodhë në qiell kur të gjithë jemi me Zotin. Kur ne të jemi në parajs, do të ketë një festë të madhe, dhe pikërisht kjo skenë është një grimc shije e asaj që do të ndodhë në parajs. It's a kind of foretaste of what that will be like. And then if you have to choose... Por nëse do të duhet të zgjidhje mes personazheve, sigurisht përveç Albanit sepse është normale, ai është personazhi kryesor. Cilin do të zgjidhje si të preferuarin tënd dhe pse? Ndoshta për karakterin e tij apo për atë që përfaqëson personazhi? I think it would be Mendoj që do të kisha zgjedhur një personazh të cilin e kam quajtur Mehmet Krasniqi. Ai është një nga ata persona që vihet në kërkim të Albanit. that you mentioned in the beginning. Yeah, Ai është një djalë me karakter të vështirë. Ka shërbyer në ushtri, ka qenë me OÇK-n, më pas përfshihet në aktivitete kriminale. E gjitha kjo është diçka e trilluar me qëra fjalë. And why this Po pse pikërisht këtë personazh? Sepse duket sikur është një personazh negativ në gjithë këtë histori. character in your story? well, he changes and his life is already Në fakt ai ndryshon. Jeta e tij tashmë është e transformuar. Ai është larguar nga rrugët e tij të vjetra. Tashmë ky personazh ka gjetur shpëtimin dhe ka një marrëdhënie personale me Zotin. Më pëlqen sepse ai merr pjesë në shpëtimin e një vajze të cilën ata zbulojnë se është trafikuar në Athinë nga fshati i tyre. discover who's been trafficked to Athens from their village, and he helps to bring her back. And on the road home through the mountains, in the mountain route, Ai ndihmon që ta kthejnë këtë vajzë në shtëpi dhe gjatë rrugës së kthimit për në shtëpi përmes maleve, në një shteg mali diku afër fshatit 3 në Bilisht, në kufi me liçenën e Prespës, ai ndeshet me shefin e tij, kreun e bandës kriminale ku ai dikur bënte pjesë. Për ta çuar vajzën në shtëpi, atij duhet të sakrifikojë shumë, madje edhe jetën e tij. Ai jep jetën për një person ndaj të cilit ai në një farë mënyre ka abuzuar me të duke e trafikuar. Dhe për këtë arsye më pëlqen. for someone that he's in a way formally been an abuser of, and I like him for that. And then at the end of this interview, Në mbyllje të kësaj interviste, vlen të përmendim që libri yt gjatë kësaj kohe është duke bërë një tur blog përreth Britanisë. Duke qenë se ky tur është duke u zhvilluar aktualisht, na shpjego pak si funksionon, sepse ai zhvillohet në Britani ndërkohë që ju jeni këtu në Shqipëri. Pra, si funksionon dhe për çfarë bëhet ky tur blog? so and what's this blog about? Our blog. So. Well, sometimes it's a little hard for writers. If you're a musician, Shiko, ndonjëherë është shumë e vështirë për shkrimtarët. Për shembull, nëse je një muzikant dhe ke muzikën tënde, mund të bësh një tur, mund të luash muzikën tënde nëpër lokale. Apo nëse je i talentuar, mund të bësh edhe një koncert në stadium apo edhe një festival. Në këtë mënyrë, njerëzit mund të shohin produktin e punës tënde, duke dëgjuar këngët e krijuara prej teje. Kurse ne shkrimtarët nuk e bëjmë dot diçka të tillë. Unë mendoj që kjo që po bëj tani është një ide e re që quhet tour blog. is what's called a blog tour, which is where different people host you on their blogs, on their websites. Që nuk është gjë tjetër veç se një ide që njerëz të ndryshëm të ftojnë në blogun e tyre, në website-in e tyre dhe bëjnë një vlerësim të punës tënde. Ti shkruan artikuj, ka një sesion pyetje-përgjigje mbi librin. Pra kjo është pak a shumë ajo që po bëj momentalisht. Por është përmes internetit dhe kjo më lejon që unë të jem këtu dhe të bëj diçka të tillë. Which is how I can be
Right, here we... Pra, normalisht njerëzit shkruajnë pyetje mbi librin dhe ti u përgjigjesh atyre. Yes, Something yeah. like that? It's prepared in advance. Po, është diçka që është e para përgatitur. Dhe çdo ditë publikohet në blog një sesion me pyetje përgjigje për 8 ditë me radhë. Pra çdo blog publikon diçka për ditë për 8 ditë rresht. The next day for 8 days. Shpresoj që çdo gjë të shkojë mirë me librin edhe me tur blogun tënd dhe të falenderoj që ishe sot me ne. Thank you, Bessie. Ishim me Paul Alkazraji, I cili na foli pak për librin e tij më të fundit The Migrant, tregonte pak për historitë e emigracionit, gjë që është në fakt një fenomen shumë i njohur edhe në Shqipërinë tonë, që prej viteve 90 kur Shqipëria në një farë mënyrë hapi kufit e saj edhe shqiptarët kishin mundësinë të lëviznin lirisht, por që mbetet ende një nga plagët e këtij vendi për sa i përket lëvizjes së popullsisë. Ne do të vazhdojmë të jemi me programin Familja 7 me të tjera materiale që kemi përgatitur, ndaj qëndroni me programin tonë.